dimnit, përfat. Po, kur i keni, nuk i keni ndruar? Jo, ala si kum ndru. A, ka ndonë ajnë të policia, e kam rrit? Po, më nëj, borë ara, kështë që kështu. A të kanë dimu dje që ka pas borë? Po, normal, adem, edhe pse tash u shkrishi që era më shumë palidhje që era borë as tash. A i keni guma të verës, a të dimrit? Dverës. Kur i keni ndru? Parë një javë ditë. A i keni rrë pishman? Jo. Që keni kalu dje për shkak motit kaq? Një. Si më dole e që? Vëllaj, vesh... Dimit, M plus S. Ma mërmenë që dimit e kemi se... Pa konë regu në rrugë së më dolem. Dverës. Kur i keni ndru? 15 mars. Që shkalu dje për shkak motit kaq? A i keni rrë pishman? Fantazi, jasë të interesë të rrë pishman. A i keni gumat e dimit atë dverës? Unë i kam me dimit. Dimit? Që nuk i keni ndru? Se alo borë. Sot kanë ndihmu dje gumat e dimit? Sot kanë ndihmu dje? Po, fatë mirë, se ishte si vjetë s'ka pas dimit, to është për edhe mirë. Gumat do t'in pas. Dverës. Dverës? Po, dverës. Se, kur i keni ndru? Me 6 metër, në zbabosha. Me 6 metër, mars. A i keni ra pishman, për shkak motit kaq? Jo. Jo. Dverës. Kur i keni ndru? Në Gjermani. Kur? Në Gjermani këmë nu. Kosovë, dje ka qenë pak moti i kaq, sot kanë pengu. S'ka problem, se ku është 4, me 4 rrë nëri. Nuk ka problem ku. Dimnit. Se si keni ndru? Ende e është dimën. A i keni guma të vire e sa dimnit? Jo, dimnit halon. Halon si keni ndru? Jo. Dhe i sa të bjen borë, pëse me ndru? Sot kanë ndihmu dje, për shka të shumë mirë. Verës, valla, si pas ligjit. Kur i keni ndru? Që dy javë. A i keni ndru pishman për shka të më? Po. Sa keni pas vështirësi? Po, ditën e parë, se tash jo. Vesh djedë, me thonë. Sot mirë është. Dimnit. Nuk i keni ndruar? Jo. Se? Se pres dëri sot nxehët. Se nuk shkan mu me datë, stina. Sinqerisht, se këmë shëtë të shëftë pronarën. Dhe, ku i keni ndru? Dhe, që në ja. A i kiro pishman? Ja. Jo, jo. Sot kanë pengu ti për shkak të votit. Po s'vazhdesun, ka herë.